Shumë e dashura nëna Stanë. Të nderuar bashkëluftëtarë, djem të nënë Stanës, Filip, Fatmir e Viktor dhe familje e gjerë e nënë Stanës, vajza e djem, nipa e mbesa, motra e vëllezër dhe farefis nga Peshteri e Brusi. Të nderuar bashkëluftëtarë, komandantë të pikave të Mramorit të Vërbicës, të korridorit të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, Ejup Gashi, Mola dhe Naser Ahmeti, Celi, të nderuar delegacion i shoqatës të organizatës të luftës të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, kryetar dhe anëtar të kryesisë të Vitisë, të nderuar të pranishëm, besimtarë e besimtare të Kishës Shqiptare Katolike të Binçës. Në jetën time kam dëgjuar shumë për Kishën Shqiptare Katolike, por ajo për të cilën më së shumti më kanë folur e për të cilën kam propaganduar edhe unë në aktivitetin tim ilegal, patriotik dhe atdhetar në Lëvizjen Popullore të Kosovës, edhe gjatë luftës së Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, është kjo kisha e famshme e Binçës, me këto tablo të mëdha të pikturave liridashëse e autentike shqiptare. Në këtë rast ua dërgoj një përshëndetje ushtarake komandantit të Arbrit, Gjergjit të lavdishëm, Gjergj Kastriot Skënderbeut, luftëtarit e misionarit historik shqiptar, Pjetër Bogdanit, martirëve shqiptarë të Karadakut, të kohës së luftës së rezistencës mbinjerëzore antiosmane, mbledhësit të folklorit, arkeologut dhe publicistit, njohësit të Kanunit të Lekë Dukagjinit, të papërsëritshmit Steven Gjeçovit dhe krejt në fund, nënës tonë të madhe, Nënë Terezës, e cila presidentit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Bill Clinton, ia kërkoi ndërhyrjen ushtarake për shpëtimin e popullit shqiptar dhe çlirimin e Kosovës nga zgjedha e Serbisë pushtuese. Jam shumë i lumtur e do ta ruaj si gjënë më të shtrenjtë të jetës time, që sot nga tribuna e kishës shumë të dashur për mua e për shumë atdhetarë, patriotë e luftëtarë të denjë shqiptarë, t'i drejtohem auditorit të nderuar në fjalën time për nënë Stana Gashin dhe kontributin e saj në luftën e Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës. Të nderuar të pranishëm, nëna shqiptare katolike, Stan Pjetër Gashi, njëra prej nënave të mëdha të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, pas publikimit të shkrimit në koshilen time në Facebook dhe botimit në gazetën më të guximshme shqiptare Epoka e re, me 8 shtator 2024 e deri te dekorimi solemn nga presidentja e Kosovës me medaljen presidenciale Shën Tereza, me 18 shkurt 2025, përfundimisht është bërë e njohur për të gjitha shtresat e popullit shqiptar, njihet në të gjitha anët e atdheut dhe admiron i tërë kombi ynë liridashës e paqedashës. Nënë Stana Gashi, sikur në legjendat e famshme shqiptare, jo vetëm është bërë e njohur dhe ka pushtuar çdo familje heroike e historike, origjinale shqiptare, por është bërë pjesë e ndritur, logjike dhe epike e luftës titanike të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës dhe është sistemuar e është ngulitur thellë te secili pjesëtar koshient e vigjilent i kombit tonë për të ecur vertikalisht e për të mposhtur të gjitha pengesat që na i kishin ngritur dikur armiqtë pushtues dhe për të triumfuar e për të jetuar të lirë dhe të pavarur e në akord të plotë me botën e qytetëruar dhe moderne euroatlantike. Është hequr pluhuri i harresës mbi personazhin mitik të nënës së UÇK-së, bukëdhënëses historike të ushtarëve të saj, atyre që pas bukës së bekuar të ngrënë te nëna e tyre shqiptare katolike, luftonin heroikisht dhe derdhnin gjakun në betejat për jetë a vdekje me gjakpirësit e kriminelët serbë. Sot, nënë Stana. Djemtë e luftës që i ka ushqyer me duart e saj, ndriçojnë në varrezat e heronjve dhe dëshmorëve të kombit. Nënë Stana Gashi është nënë e madhe origjinale shqiptare. E veçanta e madhe është Nënë Stana është nëna shqiptare katolike e Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës. Nënë Stana është Nena Terezë e Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës. Duke qenë se Nënë Stana përfundimisht i ka shpartalluar të gjitha bllokadat dhe tashmë është ngjitur në lartësitë e duhura e të merituara të nderimit absolut, jo vetëm nga Ushtria Çlirimtare e Kosovës, por edhe nga institucionet e Kosovës, propozoj që Nënë Stana të nderohet e të dekorohet edhe nga Katedralja Nëna Terezë e Kosovës në Prishtinë, por edhe të nderohet me mirënjohje nga Selia e Shenjtë e Vatikanit dhe pse jo edhe direkt nga Ati i Shenjtë. Sepse. Sepse, përpos nderimit të nënës tonë të dashur, të nderuar e të shtrejtë, Stanë Pjetër Gashit, Nderohet dhe rritet prestigji edhe më shumë i të famshmes Ushtria Çlirimtare e Kosovës. Sa më shumë të nderohet Nënë Stana Gashi, kjo nënë heroinë e gjallë, aq më shumë dëshmojmë se Ushtria Çlirimtare e Kosovës ishte e futur thellë në popull dhe se rrënjët i kishte në vlera të lashta që nga koha e Skënderbeut, Atje, kurdoherë e atëherë, kur etërit tanë ishin të rreshtuar pro vlerave europiane dhe amerikane. Faleminderit për organizimin e këtij evenimenti të madh kombëtar, i nderuari famullitar i Kishës së Binçës, Dom Frrok Zefi. Jetë të gjatë e të lumtur Nënës së Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, Nënë Stana Gashi.